Mi shpresa i vendosi, ta shtrezoi mirën, kështu që ta kenë kjo ardhë të shikoj. Po arri vendoset po Swiss roll, po. Andaj vendoset gelatina për mi Swiss roll. Mm-hmm. Cilën prej gelatinave me limone kishe këtë? Limone dhe portokall janë gati gjitha, po, gjitha janë bashk. Mm-hmm. Shpresa si quhej, shefja ose kuzhinierja që e fitoi konkursin, që e krijoi këtë recetë? Është Gjema Melvin. Gjema Melvin, po. Është fitusja, pro. Fitusja, po, ndër 5000 mm-hmm. konkurentëve, ajo ka qenë ndër 5 finalistave, mm-hmm. edhe ajo është fituse. E... Krejt konkursit, çfarë kënaqësie për të besoj, shumë. Sepse receta e saj është shfaqur në jubilen e platint për 70 vjetorin e mbretreshës Elizabeth, e cila është monarku që më së gjati ka qëndruar në krye të Britanisë së Madhe, për para saj gjatë ka qëndruar mbretresha Victoria, por atë e t'i kaloi mbretresha Elizabeth për shkak të gjatësisë së saj, 96 vite jetë i mbushi dhe 70 vite si mbretresh e Anglisë. Kishte disa fakte shumë interesante, Richard, të cilat i pash online, ka histori të ndryshme për mbretreshën në 70 vite, por ajo pse është më e famshme, ishte shumë interesant për shkak që imazhi i saj është riprodhuar po kaq shumë, le në t-shirt ose në bluza ose në piktura dhe në fotografi, po se po, por një tjetër arsye është për shkak që figura e saj është në për monedhat angleze dhe tregohet që 27 miliard monedha janë prodhuar deri më tash me imazhin e mbretreshës që i bie nga 400 për secilin prej juve qytetarëve anglez, ndërsa nga 3 copa për kokë banuri të planetit tokë. Je mahnitur, sepse edhe që nga fëmiria besoj i ke par, je rritur duke ndryshuar imazhi, çdo 16 vite po ndronte imazhi i që i riprodhohet i mbretreshës. Të kujtohen imazhet paraprake në monedhat? Po, në coins, shumë ikonik është siluet. Të cilat i kryohen asaj.